Krye Ministri Edi Rama, një herë është kryetari i Partisë Socialiste, e ka vjuar takimet me organizatat e Partisë Socialiste në Pogradec, në kuadër të procesit të rienergjizimit të partisë. Në fjalën e mbajtur në këtë takim, Rama tha se Partia Socialiste është një garanci për progresin e komunitetit dhe të vendit. Momentin që ti i beson Partisë Socialiste drejtimin e një komuniteti, ti ke garancin që do të ketë ndryshime pozitive. Ashtu si kundër, sa herë që e kundërta ka ndodhur dhe fatet e komunitetit apo dhe të vendit i janë lënë dikujt tjetër, gjërat jo vetëm kanë ngjesur, por edhe kanë degraduar. Kryeministri theksoi se Shqipëria sot është në një fazë transformimi historik. Pra, është një fazë kur po transformohet në një mënyrë që nëse përmbyllet si duhet, si fazë, nuk ka krim brava. Pra, shkohet në një tjetër nivel, dhe pastaj synohet për një tjetër nivel, sepse progresi është i pambarimt dhe e mira s'ka fund. Dhe çdo gjenerat ka jo vetëm të drejtën, por ka detyrën që të mohojë gjeneratën më parashme dhe të shkojë edhe më përpara. Dhe për këtë arsye duhet Partia Socialiste më e fortë se asnjëherë tjetër për Shqipërinë, për progresin. Kryeministri Rama në vijim të fjalës së tij tha se ekonomia, drejtësia, por edhe pozicioni ndërkombëtar i Shqipërisë sot janë në nivelet më të mira që kanë qenë ndonjëherë, por ende duhet punë për të garantuar vazhdimsinë e progresit. Një gjë e tillë sipas tij mund të arrihet vetëm me Partinë Socialiste në krye të punëve dhe të qeverisjes së vendit.